që nga dënimi i Belerit kanë përshtypën për qenë ku humor edhe me vendim gjykate, që nga jo ditë ka hyrë zyrtarisht në, le të themi, në suazën e regjimit. A mendoni se ka një ndërgjegjësim të qartë dhe një pranim popullor që Shqipëria nuk është me një demokraci sa do e bërish të flasë, e kanë qartë njerëzit, mendon? Apo është ende në lëmin e këndvështrimit? Në qofë se më pyesi mua, në them që pa dyshim Shqipëria, edhe pse po të shohësh një farë forme, atë që farë paracit e thjesht si fasadë duket krejt ndryshe, në gjykimin tim Shqipëria ndodhet në një ndër momentet më të vështira pas 33 vitesh rënjes së komunizmit. Ka një projekt të qartë për kufizimin e të drejtave dhe lirive themelore të drejtave të njerëzit. E përmendën edhe profesorësit e Partisë Demokratike, ajo çfarë në fakt Flavio realisht do duket dhe duket shqetësuese është sepse ne si njerëz të medias, si pjesë opinionit publik, kemi kontakte të vazhdueshme me qytetarët. Ajo çfarë unë realisht konstatoj është fakti se qytetarët janë të vetëdijshëm për atë çfarë po ndodh, janë të vetëdijshëm për atë çfarë realisht po instalohet në vendin tonë apo për atë çfarë Shqipëria po përjeton në vitet e fundit. Ajo çfarë ka qenë shqetësuese është fakti se nuk kishte reagim, ajo çfarë thash. Në mënyrë të studiuar ndoshta në mënyrë më të mirë të mundshme është mbir reagimi i qytetarëve. Ajo çfarë e shoh si të rëndësishme është riaktivizimi i Partisë Demokratike i opozitës. Marrja e rolit që do duhet të ketë çdo opozit në çdo vend ku përball ka një qeveri e cila ka tendenca për të bërë me pushtet të përqendruar, pushtet monetar, pushtet kriminal, duhet të theksuar, e kemi parë, janë ato çfarë kanë dalë publikisht për fat të mirë atë qytetarëve nëpërmjet komunikimeve s'ka ECC, është instalimi i një sistemi kriminal në vendin tonë, një sistem i cili e ka rënjët nga, po themi, në nivelin më të ulët kriminal dhe të gjitha më pas mbidhen në piramidën e pushtetit. Qytetarët, të paktën sa ne komunikojmë, sa ne takojmë, sa ne kuptojmë, e janë të qartë për këtë, po themi, çfarë po ndodh në vendin tonë, do duhet të jetë detyrë e Partisë Demokratike, kryesisht si forca kryesore opozitare, të ulet, të bindë, të jetë në kratë këtyre, të jetë, po themi, inspirim për sa i përket reagimit të tyre. Ajo çfarë qytetarët do duhet ta kuptojmë dhe në përfat mirë kuptojmë, sepse ne flasim me qytetarët dhe shpesh abuzojmë për mënyrën se si ata e mendojnë zhvillimet politike në vendin tonë, por janë shumë të qartë. Por mbetet detyrë e çdo force politike opozitare, kryesisht e Partisë Demokratike, e cila i ka prirë të gjithë, po themi, procese më të rëndësishme në historinë e Shqipërisë, të bindë ata që veteja, qoftë edhe protesta e ditës sot, një protest atipike për mënyrën se si do të zhvillohet, nuk është, po themi, si një benefit apo si një forcë që i shkon një partije, po themi, politike. Do duhet të jetë një simbol për mënyrën se si qytetarët e trajtojnë dhe e kanë raportin e vet, raportin e lirive të tyre, raportin e sistemit ekonomik dhe social të tyre në raport me qeverinë. Dhe kjo është, po themi, detyra primare të cilën do duhet të ngacmoj Partia Demokratike në koshiencën e qytetarëve shqiptarë. Shpresojmë që të kemi një sjellje krejt ndryshe, të jetë një, po themi, start i rëndësishëm dhe një start krejt ndryshe për mënyrën se si qytetarët do të reagojnë në raport me çdo pushtet. Nuk është vetëm problemi i ditës sot, ajo çfarë do duhet të kuptohet është fakti se qytetarët shqiptar sa herë kanë protestuar, sa herë në fakt kanë reaguar, ndoshta edhe për te sloganit tashmë të gatshëm të majtës dhe djathtës, ka pas zhvillime politike të rëndësishme, politike dhe sociale në vendin tonë. Dhe besoj që rruga e dur do tjetë në këtë drejtim, dhe pse mos tjetë sot një piknisje për këtë drejtim. E përsëris, do duhet tjetë detyrë e Partisë Demokratike si forca kryesore opozitare, dhe pse shohim një përpjekje këtë tjetër, një përpjekje në formë këtë tjetër, për t'i prirë këtyre zhvillimeve të rëndësishme në vendin tonë. Interesant, këndvështrimi ytë, përmenda ma gjitha partitë opozitare, ca ishin për vizitë e Rama, dje nuk mund t'i kemi gjitha partitë opozitare. Nuk është problem, të cilësosh vetën opozitar, ose të quash vetën opozitar, kjo nuk të bën opozitar. Opozitar kërkë
kërkon akte dhe prandaj them që Partia Demokratike do duhet krijoj akte dhe i po i krijon akte edhe si një po themi pasqyrë reflektive përballë disa partive të cilat e quajmë veten opozitare, por që shkojmë dhe kryejmë quorum dhe bëjmë pjesë e ligjeve të cilat vinë me po themi ligjeve korruptive të cilat vinë me firmë të gatshme, apo partive të tjera të cilat dalin dhe flasin gjithë ditën për mënyrën se si opozita po bën punën e saj dhe nuk thonë asnjë fjalë për sa i përket qeverisë, për sa i përket të gjitha këtyre shqetësimeve që modestisht dhe në mënyrë të përmbledhur unë sola në studion tuaj. Kjo është çështja, është proces komplet demokratik, sa herë ka përqendrim pushtetësh, partitë në pushtet i kanë të gjitha instrumentet për të krijuar partiçka, për të krijuar lëvizje, për të krijuar edhe protesta gjasme në emër të, po themi, një zhvillimi demokratik, por që në fakt ujin e çon. Deri tani s'kemi parë kundër protestat paktën. Lajmi mirë se mund kishim parë edhe kundër protesta, siç kanë bërë vakje.